Ashtu si që ishe paralajmëruar, Partia Demokratike pritet me protest konstituimin e këshillit bashkiak të Shkodrës. Teksa deputetët socialistë dhe antarët e zgjedhur të këshillit bashkiak kishin hyrë në sallën e bibliotekës së universitetit, qindra mbështetës të opozitës kishin rrethuar godinën. Për të evituar çdo përplasje të mundshme, 10 forca policie ishin vendosur në godinën ku po zhvillohej ceremonia, duke mos lejuar protestuesit që të hynin në sallë. E vetme që ka mundur të hyjë brenda ishte Greta Bardeli, kryetarja e këshillit bashkiak dhe njëherësi nën kryetare e PD-s Shkodër. Ajo ka debatuar ashpër duke cilësuar mbledhjen antiligjore dhe jashtë parashikimeve kushtetuese. Mes të tjerash, ajo u shpreh se organizatorët e kësaj mbledhje do të mbajnë përgjegjësi përpara ligjit për të gjitha aktet e ndërmarra. Por pavarësisht këtij episodi, Këshilli Bashkiak është konstituuar dhe kryetari është zgjedhur Briselda Kadije me 42 vota pro, ndërsa 2 prej tyre janë shpallur të pavlefshme. Po ashtu në këtë mbledhje janë zgjedhur dhe 3 nënkryetar: Arvid Osia, Tereza Brigja dhe Suada Selimaj. Gjatë gjithë mbledhjes, mbështetësit e opozitës kanë protestuar jashtë godinës, ku nuk kanë munguar dhe përplasjet me forcat e policisë, por edhe me deputetët. Në momentin e përfundimit të mbledhjes, protestuesit kanë qelluar me shishe dhe kanë ofenduar dhe deputetin Tom Doshi. Por pavarësisht konstituimit, Voltan Ademi nuk e ka lëshuar zyrën e saj dhe shprehet se do të vijojë të jetë në detyrë. Ne do të vazhdojmë të gjithë bashkë ta duam qytetin. Ta mbrojmë qytetin. Unë do të kem detyrën edhe përgjegjësinë nga ana tjetër që të jem kryetare e bashkisë së Shkodrës. Bravo! Deri në momentin sa më të shpejt për të gjithë ne, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë, ku ne shqiptarët, ne shkodranët, të sigurojmë zgjedhje të vërteta, të rregullta, ku të gjithë mund të zgjedhim të lirë. Ndërkaq nga Tirana, kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha deklaroi se betejë e Shkodrës është e çdo shqiptare që nuk pranon dhunën.